Na ndiqni në kanalin tonë YouTube duke bërë subscribe. Mjekët u bëjnë thirrje prindërve që të jenë vigjilent pasi rastet e sëmurëve me grip po rriten gjithnjë më shumë. Një vajzë 16 vjeçare ka humbur jetën nga gripi pasi sëmundja e saj u komplikua dhe ajo shkoi me vonesë në spital. Një ditë më parë 16 vjeçaria ishte në shkollë ku edhe filloi të kishte temperaturë e të ndiehej lodhur. Pas shkollës ajo shkoi në shtëpi dhe I tha prindërve që kishte dhimbje gjoksi, kolitje të madhe dhe krahët I ndjente të lodhur. Më pas kishte probleme me frymarrjen dhe kjo I shqetësoi të imas e prindërit. Më pas gjendja e saj u përkesua dhe nëna thirri ambulancën, por kur ata erdhën vëretën në rajje të lehta zemre dhe një gjendje jo shumë të mirë. Vajza u rëndua edhe më shumë. Fatkesisht ajo humbi jetën më vonë dhe mjekët zbuluan se ishte me grip dhe kishte marrë një pneumoni të mbivendosur në mushkëri, transmeton Shikopik News. Familjarët e bëjnë këtë rast publik që të ruajnë fëmijët e tyre dhe të mos I lënë pas dore, pasi sëmundja mund të përkisohet dhe kjo mund t'ju dalë nga duart e mund të humbisni fëmijën tuaj. Kini kujdes, rastet të tilla duhet I konsultoni me doktorin. Njerëzit mendojnë se gripi është një rrjedhje hundësh, koll apo temperaturë, por është më shumë se kaq. Gripi mund të jetë pneumoni. Tek fëmijët, gripi mund të shkaktojë gjendje ethësh, tek fëmijët me astëm ato mund të shkaktojnë sulme astme, mund të shkaktojnë dhe encefalopati dhe më e keqja vdekje. Këshillohuni gjithmonë me mjekun tuaj. Cili është mendimi juaj? Lini komentin tuaj më poshtë. Për më shumë, klikoni në videot tona të reja.